Dhe ju përshëndesim nga këndu i negatimit, si çdo mëngjes, me recetat tona të reja. Sigurisht, Niki, shumë mirë, përshëndetje e të dashur Andisa. Jemi bashkë me Nikin këtu me njërë për të filluar me recetat që neve kemi përzjedhur, por juve sot. Sot do të referohemi traditës me sa shofën. Traditës, dhe gjithmonë tradita është me pak përbërës. Me tre gjëra sot, neve do të bëjmë një sultjaç ndryshe nga ai zakonshmi, do të përfundojmë në furë, sepse duha t'ja po. Që e sultjaç fure, faktikisht. Me qumësht, do të përdorë dy të verdha veze, me një seshte, një filxhan, një seshte më falni, 50 gram të cila një lugë e, si thua, këtu kam të kusma, jo të këtë glikos. Pra 5 të tila është sa për masën që neve duham. Sepse kemi shkruajtur me grama aty që të kuptojnë, dhe orizi është një filxhan i kafes. Tani, qumshin e kam darë këtu sepse këtë gotën, dua ta mbaj për të shkrinë një seshten edhe vezët që do t'i bëj për zjerit. Në fillim fare do vendosim qumshtin që të zjerë, pra si që thash, me pak për bërës, me qumësht një seshte oriz, sheqer dhe dy të verdha veze. Atere, fillojmë për ta pregatitur. Në fillim fare do të hedhim në një tenxhere qumështin. Një recete hershme kjo. Që përdoret si mbështjë. E hesh me Niki, por ka mënyra të ndryshme për pregatitur. Me qënëse kam këto tani, do të mbaj, sepse duaj që të bëj përzjerin në shtena më e madhet, përzjerin e këtyre përbërzve të tjerë. Por më përpara se të arri që të bëjmë përzjerin, themi që do të shtojmë tek qumshti, orizin të cilin e kam lartë, do të akulloj pak nga uj. Qumshti do të kemi të nxehtë kur të hedhim orizin, apo? Sa të ngrohet, sa të filloj të ngrohet, nuk ka nevoj që t'jetë plotësisht i nxehtë, sepse duam që gjithmonë orizi, një lukë për person, pra... Zakonisht përdorim oriz Karolina për të pregatitur këtë loj, është ai orizi i rumbolakët, i cili na bën situash na silë në një trajt kremoze. Edhe diçka tjetër për anvisat, nëse nuk kanë të një këtë til oriz, nuk kënë një oriz tjetër, do t'ishte mirë që ta thërmonim pak, ta shtypnim. Se kure shtypim, a i nxjerë më mirë këtë pjesën e amidon lidhse. Kështu që e ndihmon më mirë për të bëhet më kremoze dhe zihet edhe më shpejt. Atëherë, kemi qumshin këtu që është bërë gati. Do të hedhim orizin të cilin ne kemi të zier. Më falni, të lartë pastruar. Lartë të pastruar. Dhe fillojmë që ta përzihem. Do ta përzihem orizin. Nuk përshof kanel, për një 10 minuta, në fund do të servirim e kanel, nuk do të hedhim brënda, do të lëm për në fund. Ndërkohë një kej që ka filluar tani që të bëhet të gati, duhet të razuar, për një 5-10 minuta duhet të razuar, sepse ne thamë që këtë sultjaç nuk do të përfundojmë në tenxhere, por pasi do të kemi bërë gati, do të kemi forma ose në filxhan, ose ka gotat të cila vendose në furë. Sepse, kur vendosim në furë, duham këtë thjeshtje të marim situash një cip, për këtu të alëm vetëm shumë pak, sa të... 10 minuta në një temperatur, nëse vendosim të grilli, 10 minuta, po duhet temperatura e lartë 220 gradë. Po thuaj se e plot, sepse do të tregojmë se si do të bëjë. Atërë, ndërkohë që Niki është tek... Tek qumshti dhe tek pjesa e orizit, do të bëj një përzierje unë tani këtu. Një seshte me qumësht. Një seshte, do të hedhim të verdat e vezve, ndërsa, ndërkohë edhe vanilen që kam një vanile ose dy vanile, kjo varet si pas dëshirës, një me dy vanile. E përzijem këtë tani dhe do të shtoj edhe qumështin. Pra dua të shkri vezët edhe një seshten. Do shamë një rakë se vezësh, mund të ndimon të... Po, donë të faktikisht përndesit, se kjo pjesa e lugës nuk është të ndimon shumë. Po, s'ka ndalë bizelet, bizelet e freskta, do t'i gatuajmë sot... Po, një gjellë me bizeli, pas kemi në pjesën tjetër. Kemi edhe, për bizeli do të regojmë se si do t'i bëjmë në dy mënira. Me thënë, një që do të bëhet bizele e akni, që do t'jetë vetëm me bizele kokër, shumë e rëndësishme, duket si diçka si tuash, faktikisht edhe bizelet janë gatime tona tradicionale, edhe këto gatime... Unë di që bizelet kurse duan mishin. Ndaj dhe nuk e... Qështë e vërteta, unë Niki do t'i sidhë pa mish, faktikisht. Po pra, nuk e duan. Mashurkat shumë barbunjat... Mashurkat është situash një nga perimet të që shiohet me mish. Këto nuk do të doja. Nëse duan anvisat, mund të shtojnë në vetëm një koncentrat, një lëngë mishi, ose dhe me uj. Por është shumë e rëndësishme mënyra se si do të bëhet.
Pra, kur kemi këto bizelet, i themi e po diskutojmë këto tani, sepse duan që të marrin qikoa e zierjes e orizit, dhe po diskutojmë për pjesën e bizeleve, me që diskutove Niki, do të përdorim bizele rreth 1 kg kokër. Mm-hmm. Dhe për të pregatitur këtë jaknin, na duhet... Një kilogram për sa me këshu, me gjithë... Po, kur janë me gjithë shoku me këto pjesën e bishtajës, sigurisht që do të jetë atje tek 1 kg e gjysmë, ndoshta edhe më shumë, okay, që të përfitojmë kaq kokër. Uh-huh. Mirë, po është shumë e rëndësishme mënyra se si do të përgatitet kjo e para që do të jetë jarni, dhe për këtë do të na duhet, me që e nisëm dhe po e themi, 1 kg kokër, në gjysmë lugë miell, një qep të plotë të madhe të cilën e kemi të grirë hollë, një lugë me gjysmë lugë e salcë, gjithashtu kripi per, vaj ulliri 3-4 lugë edhe koperi që do të jetë ajo në pjesën e fundit. Pa. Por është shumë e rëndësishme sepse bizelet para se ti përgatisim dhe ti bëjmë jarni, ne do t'i zihem bizelet. Dhe për të zier këto duhet i vendosim një tenxhere me ujë të ngrohtë dhe do t'i hedhim brenda që të zihen dhe nuk do të shtojmë krip. Do të zihem sa të jenë përfundimisht të zihera. Po, dhe një gjë tjetër që mbaj mend nga bizelet kur i ke gatuar vjet në kohën e tyre, ka qenë domatja, e cila nuk hidhet që në fillim, po prandaj po them që do të përgatisim salcën dhe nuk e lë të zbutet deri në fund. Po, është e vërtetë, do të përgatisim salcën që do të hedhim vajin, do të hedhim qepën, do të kavërdiset mirë, do të shtojmë pastaj miellin, do të bëjmë një kavërdisje të mirë edhe domethënë për 1-2 minuta edhe të miellit për të ikur era e miellit, pastaj do shtojmë salcën dhe më pas. Na u derdhumshi. Ha. Ç'na bëri? S'ka problem. Më lë dhe mua që të merrem me qumshtin. S'ka problem, Niki, se rregullojmë, do të hedhim sheqerin. Sa shpesh na ndodh në shtëpi, edhe këtu e derdha qumshtin. S'ka problem, nuk ka asnjë lloj problemi, sepse është gjë që do të rregullohet. Okej, ti e mban veten më shumë se unë, kështu që mos ki merak. Ja, do ta. Edhe ma bën me shenj, po se kuptova. S'ka problem. Gjëra që ndodhin në kuzhinë. Duke folur për bizelet, duke tani qumshi mirë, po tani do s'jota vëmë të zihej prap. Kaq do ta lëm? Me qënë se kjo... Atere, kemi vendosur... Të zjerjes, ka zjerë, kemi shtuar sheqerin, e për zje mirë tani që të tretet sheqeri mirë, ndërkohë uh-huh. që edhe lidhet me pjesën e orizit. Po. Dhe më mbrapa... Ja, ja. Pastrojmë pak qumshin tani. Ka problem, Niki, mos... Se edhe kjo ka lezetin e vetë. Nuk ka gjëra që ndodhi në kuzhinë, neve jemi live. Dhe kur zëm një biset, ndodhe edhe okay, të këtë zonjat. Okej, tani zhjeu pak qumshi, se duam që ta kalojmë të pjesë. Mos merremi më vetë dhe mos u shqetëso. Atëre, kemi përzier, do me thënë, qumshin e kemi gati. Ndërkohë këtu kam dy të verdhat veze, një gotë qumësh i kam bajtur më mbrapa dhe kam edhe një seshte. I kemi përzier. Tani nuk ka shanse të derdhet më. Jo, tani okay. Nuk derdhet, se kemi hedhur edhe... Ka kaluar atë pjesën e vetë. Pjesën e sheqerit. Larguar. Ndërkohë edhe një me dy vanile, tham. Oh, tani, bëjmë një përzierje të mirë të gjithë masave që kemi hedhur. Faleminderit, Niki. E shikojmë që merr atë ngjyrën e mirë, një ngjyrë krem nga pjesa e të verdhave të vezës. Bëjmë një përzierje të mirë tani sa ajo të mpikset. Tani filloj më një herë të bëhet një masë kremoze dhe sa të filloj që të bëj ato fluckat e para, e kemi gati pastaj dhe themi që na është bërë gati. Ja dhe pak. Edhe po thuaj se jemi gati. Na është fiksova Niki, prandaj po që meqense edhe pse fikur nga temperatura, po i duhesh e haq, nga dhe thashë pse akoma sepse ajo 1-2 minuta donte dhe do të ishte gati, po thash pse? Ndërkohë ja dhe pak dhe jemi gati. Ndërkohë Niki, lutem, këtu më duhet pak ujë i ftohtë te kjo tava që do vendoset në furr. Me një gotë tjetër ti mund të më marrësh pak ujë për ta hedhur këtu në anë të tavës. Që të zi ujë dhe me avujt të ndihmoj tek tani duhet të shtoj dhe të them ambisave këtu. Sigurisht që kur e vendosim në tavë dhe vendosim në furrë për të pjekur, ajo do të na krijojë një cip sipërfaqësore dhe do të ketë një lezetë tjetër dhe një shije tjetër. Nëse ju nuk doni që ta vendosni në furrë dhe doni ta përfundoni këtu këtë syltjaçin, po, mund ta kanell. Do ta servirni me kanell. Por do të ishte mirë që në të ishin të sigurta për zierjen e orizit, sepse në këtë mënyrë neve në e dim që e kemi të sigurt do të zihej dhe pjesa kur do të jetë përfunduar orizi përfundimisht, pra duhet nëse do ta vendosim që ta përfundojmë në tenxhere, duhet ta lëmë për 15 minuta të zihej plotësisht orizi dhe pastaj të hedhim këtë të verdhat e vezës në seshten edhe qumshin pjesën tjetër dhe vanilin. Okej, okay, mirë, shkëputemi ne për hapësirën e publicitetit, si thua, dhe më pas po sigurisht të tasat individual. Do të jemi në momentin që tua tregojmë se si do ta vendosim në furrë. Pikërisht. Pra, rikthehemi pas publicitetit.
kur i kthehemi në këndin ton të gatimit, vazhdojmë përgatitjen e recetës ton tradicionale, një sultjash në furrë. E ka sill Katerina në këtë mënyrë recetën ton, po themi përbërësit fillimisht dhe më pas tregojmë se çfarë procedure do të ndiqni për ta vendosur. Atëherë përbërësit Niki dhe unë më brapa them se si është përgatitur deri në këtë moment. Kemi përdorur pra 1 litër e gjysmë qumësht, 50 gram oriz, 20 gram nisështë, 150 gram sheqer, 2 të verdha veze dhe një vanilje. Po, atere, për anvisat që në këto moment e kanë hapur tani ekran e televizionit dhe janë gati duke në ndjekur, të regojmë mënyrën se si kemi arritur deri këtu në këtë fazë. Kemi vendosur qumshin në fillim fare për të ngrohur, shtojmë atje orizin, i bëjmë një përzirje 5-10 minuta. Thamë, nëse duam që orizin të përfundojmë sultjaçin, ta kemi gati për të konsumuar, mos ta vendosim në furrë, mund ta lëmë deri në 15 minuta që të zihet mirë orizi dhe më mbrapa shtojmë niseshtin, të cilin e kemi përzier me qumësht, me të verdhat e vezëve, por më përpara tek orizi, do të thënë pasi është bërë gati na është zier, kemi shtuar edhe masën e sheqerit. E kemi përzier për 2-3 minuta dhe më mbrapa kemi shtuar niseshtin, të verdhat e vezëve me qumshin tjetër që neve kemi mbajtur. E përzihej mirë sa të na bëhet një masë kremoze dhe të na nxjerrë ato fluckat e para dhe kemi gati pastaj për ta hequr. E kemi hequr dhe e vendosim në tasa të cilat janë për të vendosur që kanë mundësi për të vendosur në furrë, që durojnë nxehtësinë, sepse duhet një temperaturë e lartë. Dhe kjo bëhet për të na bërë një cipë sipërfaqësore, një krustë e cila është jep një tjetër shije dhe jep edhe një ngjyrë të mirë. Dhe duket diçka si më e kompletuar. Dhe vendosim në një tavë ku kemi hedhur ujë të ftohtë, jo ujë të nxehtë, e duam si banjomari. Banjomari zakonisht neve përdorim që hedhim ujë të nxehtë, ndërsa këtu nuk duam ujë të nxehtë sepse na piqet orizi dhe këtë ne nuk e duam që të na ngurtësohet, na thahet. Ne duam që të jetë i butë, po duam thjesht të marrë këtë krustën sipërfaqësore. Prandaj bëhet ky veprim në ujë të ftohtë, vendosim filxhanët, i vendosim në furrë, kemi ndezur grilën e sobës, kemi ngritur atë pjesën e telit lart, domethënë që mban tavat dhe i lëm ashtu vetëm për 10 minuta në një temperaturë 220-200 gradë. Varet nga lloji i furrave. Atëherë ne kemi gati në fund. Këtë lloj nuk ka nevojë që ta servirim me kanell Niki, është i mjaftueshëm, po sepse do të bëja atë koren sipërfaqësore që ka atë ngjyrën e mirë dhe nuk ka nevojë. Kështu që nëse duam ta servirim për shembull në një gotë. Po, do ta tregoj tani. T'lutem dhe të falenderoj, këtë mund ta vendosësh në furrë dhe unë tregoj tani nëse neve ori, domethënë sultjaçin e kemi përfunduar dhe duam ta servirim dhe ta kemi gati për ta konsumuar. Atëherë këtë veprohet në këtë mënyrë. Nuk duam që të na bëjë shumë i piksur, sepse ai kur do qëndroj do lidhet akoma edhe më shumë. Kështu që këtë e servirim me kanell dhe një ëmbëlsirë shëndetshme quhet. Është shumë e shpejtë, një ëmbëlsirë shumë e shpejtë, mirë. Faktikisht normali, Katerina, edhe me roz piperi. Edhe kjo jep edhe ngjyrë edhe shije faktikisht Niki, sepse nuk është i kripur. Po. Nuk është i kripur, është shumë i mirë. Këtu, ose Niki atë virë dhe një filxhan të qajt për të kaluar mëngjezin, sepse kjo lloj se nuk është hyn vetëm tek ëmbëlsirat, është si një krem mëngjezi që mund ta konsumojmë edhe në mëngjes. Kështu që Niki po ta hedh këtu dhe ta konsumosh me do të bëj mirë me shumë kënaqësi sepse nga që grip e je edhe çik si paqef duket sot dhe kjo do të bëj janë virozat e stinës tani që kanë shpërthyer sërish. Do të hedh pak kanell Niki, ndoshta edhe dua edhe pak roz piper. Po. Bëft mirë. Ja, të lumshin duart, falenderoj Katerina. Ne përfunduam, e bëm gati këtu, juve, sigurisht në familje tuaj pregatiteni, si që shikoni me pak përbërës, ato përbërës që të gjithë i kanë në shtëpitë e tyre, pregatiteni dhe konsumojnë, se do të ngeleni vërtet shumë të kënaqur. Rikthehemi në pjesën tjetër me recetën e dytë. Tani, bizelet jahni, erdhën, gati, receta. Ajo që shumë e rëndësishme, duhet të lë tiri lëmë të qëndrojnë në temperaturë të sobës që të ajkose. Për arsye kohore, neve e përfunduam, por e rëndësishme është këtu që shikojnë anvisat për atë ngjyrën që ato mbajnë deri në momentin e fundit. Pra të jenë ngjyrë jeshile. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kështu konsumojnë bizele të fresa, të shishme dhe të shëndetshme. Dhe me vlerat e tyre ushqimore, dhe vlerat e tyre ushqimore i ruajnë nga mënyra e përgatitjes së tyre. Pra, që vlerë të kishte një bizele duke hequr atë ngjyrën e vet dhe duke u kthyer jo vetëm në ngjyrën jeshile, por merr atë ngjyrën si të verdh. Po. Ëh, dhe kjo ndodh kur ne lëmë para punës të zi shumë,
E zirja shumë, hedhja e sarcës më përpara që nuk duhet hedhur më para. Pra ato sekretet që neve thamë më përpara. Kështu që tani ne do të hedhim edhe rrethata tjetër me patate është duke zirë. Ju e dini që patate do pak më tepër kohë se sa bizelja. Do i nxjerrim pak ne këtë i tregojmë thjesht ashtu se si janë bërë në momentin e fundit. Mirë, në rregull. Ndërkohë unë do të bëj një përmbledhje tani të përbërësve, të dy recetave, të dy mënyrave të gatimit të bizeleve. E zgjodhëm këtë recetë meqense kemi parë që kanë filluar të tregtohen në treg. Pra, bizele jakni, ju nevojitet 1 kg bizele, 1 qep, 3-4 lug gjelle vaj, gjysëm lug gjelle salc, kryp, piper të zi dhe lëng mishi. Bizele jakni dhe pak fare miell, pra një lug supe, ose gjysëm lugë supe miell për ta bërë atë kremoze në bashkëpunim edhe me qepën, ë, sigurisht kur ne qepën e lëm të qëndroj në temperaturë, pra një lugë gjelle gjalp mund të përdorim, një lugë gjelle vaj. Të dyja bashkë ne bëjnë gjelle shumë të shijshme sidomos dhe supat. Ndërsa bizelet me patate dhe kurkuma, ne duhem 500 gram bizele, 3-4 kokra patate të prera në kubik të mëdhenj, relativisht normal. Një lugë çaj kurkuma, një qep e that, dy qep të njoma, një lugë gjelle gjalp, dy lugë gjelle vaj ulliri, lëng mishi ose ujë, kryp, piper të zi dhe koper për ta servirur. Merr të ngjyrën e bukur duke e theksuar ngjyrën e patates, duke bërë atë dhe atë shijen e mirë. Edhe një ka një shije të veçantë, sepse ndër këtu kemi edhe gjalpin dhe vajin që kemi bërë kavërdisjen e qepës dhe na ka sjellë në një shije tjetër, një bashkëpunim bash pasaj edhe me kurkuman, na ka dhënë një shije fantastike. Pra zgjidhje nga të dyja. Që të shijoj më tepër me kurkuma, sepse kjo me kurkuma më pëlqen dhe më pëlqen shumë. Dhe doja t'u thoshe anvisave të mos hezitojnë ta përgatisin, se vërtet të lloj jakni ato i kanë përgatitur, e din ta bëjnë. Unë mendoj që dhe ngelem këtu tek kjo pjesë e kurkumas, për vetë faktit edhe si shije më pëlqen më shkon, por edhe duke provuar diçka tjetër, një shije tjetër. Edhe anvisat tani kujtojnë dhe sjellin në vëmendje receta të ndryshme me bizelet, për shembull thotë unë i gatuaj me qep të njoma vetëm, unë i gatuaj edhe me karrot. Qep edhe me karrota bëhen, mund të përdoren supë, mund t'i bëjmë tarta të ndryshme, mund t'i bëjmë akoma me një pecë sfoliate që të kemi bizele, që i bëjmë një bashkëpunim edhe me fileto pule dhe me një krem. Pastiçe që kemi bërë, neve kemi bërë dhe këtu në studio e kemi sillë në mënyra të ndryshme. Kështu që kjo është një mënyrë. Ne vetëm sa e çelëm sezonin e bizeles me dy receta të shpejta, kështu që ju mund të. Kështu që mund ta bëjmë bizele patate anxhinare, edhe një bashkëpunim i tillë, sepse tani kanë filluar dhe anxhinare të dalin në treg dhe janë dhe ato të stinës pranverore. Kështu që ka receta pafund. Ne do risjellim prap receta me bizele patjetër, por jo vetëm, së shpejti edhe me anxhinare. Tregojmë mënyra se si do të përgatiten anxhinare. Për të mos folur pastaj për vlerat ushqimore që ka kjo kokër jeshile e familjes së legumeve, i përket se familje në total, familje legumeve lufton yndyrnat, pra kolesterolin, meqense pjesa më e madhe e popullatës si tonë nevuan kolesterolin. Gjithë perimet Niki, këto kanë ato si thua vlerat përveç se proteina, vitaminave C, janë shumë të pasura në vitamina dhe në hekur. Familja legumeve në fakt është një soj pak a shumë problema. Shumë që është një ushqim shumë i rëndësishëm për të konsumuar vaktet e drekës. Pse jo edhe në mbasdite po na ngelet pak gjellë, pse jo mos ta konsumojmë. Po të paktën deri në orën 7, jo më tepër. Jo më tepër. Mua më pëlqen darka që përfundohet në orën 7. Të lumshin duart, faleminderit për recetat që na sollën në kuzhinën tonë. Faleminderit, faleminderit Niki, faleminderit ju të dashur Anvisa që ishit bashkë me ne këtu me Nikin. Do t'i përshëndesim Anvisat nga kuzhina jon. Unë do t'ju lë takimin në pjesën e tretë, mos harroni të na ndiqni. Mirupafshim dhe mirëtakofshim nesër me receta të reja. Naturalisht, FAB. Ujë natural oligomineral.